Demokrati. Zoti Balla, kreu grupit parlamentar Demokrati në Kelita Libej ka parlamentuar të njëjtën e kaluar se do të marrë një mism për shkarkimin e kryetarës e kuvendit Lindina Nikola. Cili është pozicioni Partisë Socialiste grupit parlamentar? Këta mund kërkojnë edhe shkarkimin e qeverisë, edhe shpërndarjen e parlamentit, këta në kërkesa të pafundme, po e para është që unë nuk gjej qoftë edhe një argument të vetëm që të kërkosh shkarkimin e kryetarës kuvendit në kushtet që kryetarja kuvendit në gjithë veprimtarinë e vetë edhe në rastin e seancës fundme të kuvendit Shqipëris ka zbatuar rregulloren e kuvendit. Pra, kujtoj këtu që të gjithë jeni ndjeni që rregullore e kuvendit Shqipëris përcakton qartë se si disponon me vendimarje kryetari kuvendit në momentin që blokohet foltorja kuvendit. Dhe po ashtu në kushtet që kuvendi Shqipëris ka të pamundur të përmbush atë që është detyrimi i vet themelor dhe në këtë rast është miratimi i çështjeve që ka në rendin e ditës. Në kushtet e një deklarimi që edhe ju mediat e keni bërë publik që një pjesë opozitës është zotuar që në kuvendin e Shqipërisë nuk do të ketë më zhvillim normal apo jo. Të punimet kuvendit, kuvendi duhet të veprojë dhe prandaj duhet t'ua bëj shumë të qartë, duhet t'ua bëj shumë të qartë që as një lloj kërkese kësaj forme nuk miratohet dhe nuk mund të në vlerësimin tim nuk vlen të merret as konsiderat. Po si do të miratoni ligjet pa diskutim projekt ligjet në rast se ka sërish tension në mes jush opozitës? Ne do mundohemi që diskutimet të zhvillohen dhe në këtë frym përpjekje për të vijuar punë normalisht është mendoj edhe vendimarrja e sekretariatit për votimet dhe procedurat në kuvendin e Shqipërisë ku deputetët që thyen haptazi rregullore në kuvendit të mos marrin dot pjesë në seancat plenare. Shpresoj që duke qenë se kemi plot çështje të rëndësishme edhe në seancën e datës 2 shkurt, kuvendit i kthehet të normalitetit me diskutimet ku ne kemi shumë dëshirë që diskutimet të ndodhin, por situata që është krijuar është situatë qesharake. Dhe kujtoj këtu një seancën e fundit. Dy seanca më parë, në datë 16 janar. 16 janar ishte përcaktuar do të kishte nga një fjalë vetëm nga kryetarët e grupeve, sikurse ka ndodhur këtu e 20 vjet a 30 vjet sa herë hapet një sesion. Çohet dikush, topin e kam unë, penaltin do ta gjuaj vetë, foltoren e kam zënë, nuk e lëshoj më. Tani më thoni ju mua si ta zgjidhni këtë çështje. Dhe prandaj po ju them që kjo është një situatë shumë qesharake. Shumë qesharake. Megjithatë, ajo që ka rëndësi është që kush mendon dhe pretendon se mund marri pe kuvendin e ka shumë gabim. Kuvendi do vazhdoj punën vet. Partia Demokratike ka kërkuar gjithashtu edhe interpelancë me kryeministrin Rama sa i takon çështjes së ekspertizës dhe lidhjeve të tij me të. Do pranohet? Para është unë nuk jam e para është kryetari i kuvendit ai që njihet me këtë kërkesë dhe pastaj i cili vlerëson aspektin formal kërkesës nëse kërkesa është në përputhje me rregulloren e kuvendit dhe besoj që deri ditën e njëjtë kur është seanca do të keni përgjigje për të. Kur do të marrë vendim kuvendi për të reflektuar kërkesën e gjykatës kushtetuese dhe të dërgojë raportin për çështjen e zonjës Gjaxh? Në dijenin time nuk ka një vendim të zbardhur të gjykatës kushtetuese. Pra, deri kur vendimi i gjykatës kushtetuese të zbardhet, ti dërgohet zyrtarisht kuvendit, vetëm pas atij momenti mund t'ju përgjigjem për këtë pyetje. Por e ka rrëzuar vendimin e kuvendit Zoti Balla dhe pranoni se sot keni bërë gabim politik në sensi që nuk lejuat që të shkojë mandati e zonjës Gjashka në gjykatë kushtetuese për të shqyrtuar?
para është që mos u nxitoni me parashtrimet ose argumentat e vendimit gjykatës kushtetuese. Unë nuk i kam lexuar ato sepse nuk janë shkruar gjykundi. Kemi lexuar vetëm dispozitivin. Dhe mendoj që deri në momentin që të marrim vendimin, duhet duroni dhe ju. Sepse në fund fundit ajo që vlen është duhet kuptojmë se çfarë synon gjykata kushtetuese me vendimin fjalë. Dhe deri në atë moment shpresoj dhe ju të kuptoni që duhet të respektojmë kohën që gjykata kushtetuese ka marrë për të shkruar vendimin. Opozita ka kërkuar të paktën dy komisione hetimore që lidhen drejt për drejt me hetimin e kryeministrit dhe ju i keni rrëzuar me argumentin se kanë firmën e Sali Berishës. A nuk po kontriboni ju vetë në këto tensione që po ndodhin në parlament duke mos pranuar që të hetohet lideri juaj? Ajo që duhet kuptoni është pikë së pari lidhur me komisionet hetimore ku vendi i Shqipërisë jo më larg se seancën e fundit ka ngritur një komision të posaçëm për ndryshimet në ligjin për komisionet hetimore parlamentare, fiks në funksion të asaj që tha kolegja juaj e që lidhet me vendimet e gjykatës kushtetuese. Pra, kemi një sër vendime gjykatës kushtetuese, 6 vendime gjykatës kushtetuese që lidhen me komisionet hetimore parlamentare dhe që duhet të adresohen edhe nga Kuvendi i Shqipërisë. Pra, që nga viti në Mosgaboj 2004, që është vendimi i parë i gjykatës kushtetuese, deri më sot, në 10 të vitit 2022, nuk janë marrë parasysh ose nuk janë transpozuar në legjislacion vendimet e gjykatës kushtetuese. Kjo është pjesa e parë e pyetjes. Për sa i përket çështjes tjetër, po, është e vërtet, mund të na gjykoni, mund të na gjykoj edhe publiku, unë e kam thënë dhe vazhdoj të them, sako që kemi të bëjmë me një rast të veçantë, në që do ishte rast që besoj që të çdo parlament, në çdo vend do ndiqte të njëjtin parim. Kemi një person i shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe që në vlerësimin ton është në turpin e këtij kuvendi që ai është ende antar i kuvendit të Shqipërisë, është një vlerësim i karakterit politik, jo formal. I karakterit politik që ky person nuk mund çdo lloj firmë mbështetëse të tij nuk mund të merret në konsiderat dhe ne do të vazhdojmë të mos ta marrim konsiderat. Është vendimarrje politike e jona. Po, dhe një pyetje. Zoti Balla, ju vetë keni takuar ndonjëherë i zyrtarin e lartë të FBI-s Charles McGonigal gjatë takimeve me shkap bënë? Shikoni. E para është që zyrtari në cilësinë e tij si zyrtar ka qenë në Shqipëri dhe patjetër edhe unë kam takuar ku kemi ndarë kemi diskutuar në funksion të marrëdhënieve të shkëlqyera mes struktura lisbatuese të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe të Shqipërisë. Dhe kushdo mund të, nëse të vjen një kërkesë që për të takuar me i përfaqësues të këtij niveli, të një organi ose struktura lisbatuese të atij niveli, besoj që askush nuk do të i thoshte jo një takimi të tillë në cilësinë e atij pozicioni zyrtar. Kanë qenë takime formale. Jo, kanë qenë takime të një karakteri bashkëpunimi me sa kohë që ka qenë atë detyrë. Nuk e kam takuar asnjëherë pasi ka ikur nga ajo. Ka pas përfaqësues të ambasadës në takim? Tani, më falni, para është që kjo është një çështje që përgjigja ime mbyllet këtu. Ajo që duhet ju them është që i them çdo qytetari shqiptar, në këtë histori nuk ka çështje. Në këtë histori nuk mban përgjegjësi asnjë autoritet shqiptar. Sa kohë që gjatë bisedës apo gjatë takimit është një bisedë tërësisht që lidhet në funksione ose lidhet në kuadrin e një takimi njohës për problematika ose ndarje eksperience. Fund fundit gjithë e pranojmë që nuk ka sot bota një strukturë më specializuar në luftën kundër
korrupsionit, kundër krimit organizuar, apo të çështjeve tjera, sulmeve kibernetike. Ja, ne kemi komunikuar së fundi me FBI-n lidhur me sulmet kibernetike. Imaginoni sikur njëri nga ata që është komunikuar tani, pas disa vitesh, ka një problem me ligjin, i bie që po ky person është korruptuar në Tiranë, zoti Balla, tu shndron nga ajo gjë për cilën të pastaj, të pastaj ju shkoni nga pyetjet te akuzat, pastaj është jo, po ju pyes, nuk është zoti Balla, pse ka takuar vetëm përfaqësues të mazhërancës si zyrtari i FBI-s? Mund të ketë takuar edhe opozitës, po s'ka pistë. Se di, pyesni. Faleminderit.